Shkrimtarët shqiptarë që botojnë librat e tyre në Itali kanë prezentuar për publikun disa nga veprat e tyre më të mira. Gjatë konferencës kujtesë identitet dhe integrim, disa përfaqësues të tyre shprehën dëshirën për të qenë të pranishëm më shpesh pranë lexuesit shqiptar. Ku ngrihen një çështje mjaft interesante, tash të quajtur hibridizim kulturor aq aktual sot në epokën e globalizimit, çështjen e sguardo dell'altro, shikimit të tjetrit, që për italianët është mjaft e rëndësishme, një vend që prej 20 vjetësh një në mënyrë masive fenomen e migracionit dhe përpiqet të adaptohet me këtë. Por njëkohësisht një letërsi e cila ndonë se quhet letërsia e migracionit, një term ky që shumë nga autorët nuk ndjen rehat, nuk mendojnë që i përfaqësojnë tamam, por ngrejnë së çështjes, një çështje që kanë të bëjnë me diskutime sa teorike aq dhe praktike. Në konferencë ishin të pranishëm shkrimtar migrues në Itali, të cilët nuk janë të njohur në vendin tonë, dhe ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj. Gjatë konferencës u prezantuan botime të ndryshme të autorëve shqiptar në Itali.